Jemi rikthyer këtu bashkë me mua është Berat Haskaj. Berat, mirë se kjo ardhë për disojtë në herë në WhatsApp. Mirë se ju gjeta, faleminderit. Ç'shjet, ç'po kalon? Mirë, super. Shumë mirë po dukesh, se gjithë e di që vjen me një stil shumë interesant në WhatsApp. Faleminderit gjithashtu aty. Faleminderit. Besoj që për ju që një shikues të rregull të WhatsApp-it veç ju ka rase me u taku, në fakt me pa kush është Berati, po për ata që kanë pas rase më herët, po na tregon pika të shkurta. Po, unë jam Berat Haskaj, Benito Future Steps, e kom emrin shkurtimisht që rinia shumë njohin si Benito, edhe shumë kohë kom jetu edhe kom vallëzu në Kosovë, kena pas shkollat vallëzimit në Peja, në Prishtinë, edhe ndërkohë tani që disa vite jam në Zvicër, kena hap studion atje në një qytet Targaut, studio vallëzimi, jena të punu me estradë, jena të punu me klipe, jena të punu me koncerte, pjesëmarrje ndryshme nga gara botërore, europiane. Okej, sot në WhatsApp kemi ftu me na tregu ma shumë lidhje me një event i cili ka më mbajt edhe titullohet Dance or Die. A na tregon ku mbajt ky event, për çka mbajt? Po, është një event shumë i madh që kom mbajt, që kom bë bashkë me atë qytetin aty edhe ku jetoj. Ata janë ata që më kanë përkrahur me realizu, edhe është Dance or Die, vallëzo ose vdesi vjen në gjuhën tonë. Po. Edhe kanë marrë grupe për krejt Evropë, kanë më konë pjesë, janë dy DJ, është DJ Catch edhe DJ Pepi. Është një star i vallëzimit të Evropës, Yoseng, është korean. Është Big Silva në moderator, shumë i kërkuar. Edhe kanë marrë pjesë ofër 200 vallëtorëve, do të bëhet kantonin e Argavt, edhe në qoftë se ka ndonjë shqiptar apo ndonjë vallëtor që jeton në Zvicër apo në Gjermani, mund të më lajmëro, kontakte elektronike, Instagram, Facebook apo çfarë dione. Domethënë kush është interesuar duhet më u lajmëru te. Po duhet më sporti më lajmëru, më regjistru, më dhon dhonat e grupit, qytetit, venit ka vjen edhe welcoming. A jë mbo dikon 2 a prej që është bo publike lojmi i këti eventi, apo ka njerës të interesuar që lajmëru? Po halo krejt 2 javës janë shumë grupe të interesume, janë shumë i lumtur që ka shpejt, o po ka shumë e modhe edhe po ka grupe të interesume për gjithë Evropës, jo vetëm për Zvicrës, po ka shumë grupe të interesume. Edhe shumë njerës të interesume që dojnë më ardhë dhe me pa që po ndodhë, sepse në qatë qytet, është eventi i parë kaq i madh i vallëzimit kulturës hip-hopit, që do të mbahet all style, krejt vallëzimet e mundshme që përket rrugës urban. Edhe domethënë ka me qenë një event i hapur për publikun, për gjithë ata që kanë. Po, është i hapur kur do të marrë me pa, me kështyr. Edhe deri në moshën 8 vjeçare është hyrja gratis. Gratis, okej. Nëse i ki për shembull mit 8 vjet, atëherë është një rregull tjetër, edin. Po, me pagesë. Me pagesë. E për cilave vende janë më shumë të interesuar që jenë pjesë e këtij eventi? Deri që tash sa i kom po emailat, se krejt po lajmërohen gjithçka zyrtare duhet përmes emaile ose Instagramit, Facebookut, deri që tash Franca. Kom shumë grupe për Francës, se atje edhe është hip-hopi më i popularizuar si në shtetet tjera të Evropës, edhe Zvicra. Për arsye se janë aty më afër edhe. Atë ka rënë shqiptar me pas? Deri që tash jo nuk e kam asnjë shqiptar të lajmëruar, më shumë janë vallëtor nacionaliteti tjetër. E tash për gjithë këta që marrin pjesë, me thonë, a ka ndonjë çmim që ka me udhëru apo? Po, është një çmim, është vani i parë do të ketë parë cash. Money. Vani i parë do të ketë parë cash, vani i dytë do të ketë disa dhurata pej patikave, xhampera, duksa, kapuça, me vleftë ndoshta 1.500 frona në Zvicrës. Edhe ka kontrata me sponsorët ndryshëm për reklama marketinge ndryshme, për butiket ndryshme që janë të famshme, që kena bo kontratë marrëveshje, disa vallëtorë do t'jenë në disa reklama të teshave, janë për aty në jam më dhone reklama, edhe ka çmimet mira që ata që kanë me morë venet e para do të shkojnë të shtëpia me xhipat frynë. Po do më thonë jam vlenë me që jenë pjesë e këtij eventi. Okej, ti ka një kohë gojzat që s'ki qenë në WhatsApp, na tregon çka ke bërë gjatë kësaj kohe, ke marrë pjesë në disa videoklipe, apo na tregon pak më detajisht. Po e kena pa disa pjesëmarrje, disa koncerte
Zvicrane, këna po të disa koncerte dhe nacionalitetit tonë abdin shqiptarve, disa mbromje në për klubet shqiptarve që janë në Zvicër. Edhe një videoklip kohëve të fundit ka realizu Albion Regjaj, është një këngëtar me moshë shumë i ri, po shumë simpatike, edhe një këngë shumë simpatike. Këna po të marrëveshje që për videoklip edhe për vallëzim ka bo kontrat me mua dhe u realizu videoklipi, prom ka dal oficial edhe është i publikum. Tell Me Thirret është një videoklip shumë street style, edhe shumë elegant, i ka dy atë bashk. Po kena me të vërtet pjesëmarrje të ndryshme që pja vlen më konë prezent edhe po ka përfitime paka shumë sa me jetë gjallë be. A i ki kështu të vështirë me konë pjesë e videoklipeve, atë imponojnë që ka duesh me vallëzu, apo ta besojnë punën krejt vetë? Jo, edhe një kohë kërë konë ma përpara në stratë tonë, kërë kena punu me këngëtar pak ma të mëjt tash që janë, e kena pat gjithmonë një farë kufizimi që ka duhem na më bo dhe që ka gudzojna më bo. E tash, thëmë drejten, tash, kërë të bëjmë marrëveshje me një këngëtar, i tregoj, për vallëzim i tregoj unë, shka i shkon ma mirë dhe shka i shkon spot dhe në cilën pjesë kongës ju kështë do ka sajna ma bukur. Nuk e toleroj, nështë edhe se bëj heq, edhe nuk e toleroj me më thona jo që ka duna unë më bo për vallëzim, se për vallëzim e di vetë shka i shkon edhe që 18 vite në për videoklipe ndryshme të këngëtarve, koncerta që i këna apat, e kom fitu besimin të vetvetja që e di ku ishtë dok ma bukur edhe shka ishtë dok ma bukur. Me cilin artist, a kina i artist që për një matë ka dy mbresa me bashkëpunu me të, që ashtu këtë në kej shumë mirë, që a bashkëpunu në pratë, se ki shprej vete ma gjeshëm. Mas shumë t'i njetam që kom bashkëpunu për këngëtarve tonë është Adelina Ismaili, që pe moshës 17 vjeçare kom bashkëpunu me të në koncerta ndryshëm. Me Adelinën e kam një ndjenje ma të veçantë këtë punoj, se ajo gjithmonë ma len mu, edhe ajo s'përzihet kur në skenë ose kur duhen më bo diçka, ajo ka besim edhe ma bën berat, merë t'i krejt, ti e din qa bën, edhe me Adelinën kësha bashkëpunu dhe jem të bashkëpunu dhe do të bashkëpunoj, e për këngëtarve tjerë këm bashkëpunu me Genta Ismailin, me Genta në pak ma komplikume. Ma komplikume, se ajo dhe valtore paka shumë është edhe vetë, edhe disa sene nuk i pëlqenjë do sene është pak ma komplikushëm, po edhe me ato kena kontakt që të shkove të funit, kësmet do të bëhet i farë muhabeti. Ka shumë këngëtarë që për momentin së përdimi e kanë kësha thonë për du apet, amo kur dhe që donë vallëzim, kualitet edhe seriozitet në punë, jo veç vallëtar sa më do kënë sëbat, po që donë kualitet në punë, atëherë welcome. E kam një pyetje tash, me qenë se është organizu kjo event në Zvicër, a i kënë tërna me sjellë një event t'il edhe në Kosovë? Po, na këna folje dhe herën e funit për një event në Prishtinë, urban që kom pat me bon sheshën e në Terez, po për fat keq, tash të na për fat keq është problemi që kur ja kom nis me realizu, kur ja kom nis me bo, kanë lujt pak ping-pong me mu këta të komunës edhe Ministrisë Kulturës, se njone ma bëke që duna ma shku të këtë tjetër ma bëke jonë s'kom kompetenca, du është më shku në komune, e janë esën më mëzë avat pak si shumë edhe më bëha i gare, dy qysh me një fjallë, se dishin as njone cili ka kompetencat më talon sheshin ty sakt për me mojtë një event. Unë kështu kur e pova që definitivisht diçka nuk është në rregull, edhe e refuzova e lash krejt. Se kanë qenë shpenzimet mija, gjithçka që ka pot më realizu, s'kom lyp budget, s'kom lyp projekt, e kom pot projektin tam, me budget tam, me krejt vish me bo për Prishtinë, për Kosovë, më pot se ka shumë vallëtar që më qojnë vedo në Kosovë, vallëtare, thamna, moshkuj që më qojnë vedo mu në privat, në Instagram, në Facebook, e ma bojnë hej, apo këtë e mirë, që apo do këtë ty, që kështë e thonë, apo din. E për që të arsye kom desh me realizu një event. Po Lidhna, a me ndonë që ka artist që punoj vallëtar që në talentu në Kosovë? Ka shumë, nuk e ki idenë. Nuk e ki idenë që farë vedo më qojnë në Instagram, vallëtare, femra dhe moshkuj. Unë e thomë është për në me të vërtet gjëna që së është një qender e vallëzimit në Prishtinë, për shamu se Prishtinë mas shumë të Prishtinës që merën e nuk kanë ku me shprej edhe ku mu kallëzu. A me ndonë që këshën qenë suksesshëm nëse këshën pas mundësime dhe për tu jashtë? Po jashtë, gjithësësi. Gjithësësi, nëse e merë me seriozitet, më morë pjesë ose me angazhu që u për veti s'nallën kur. Heq kur.
edhe ku të shohin ata që ti e të desh një arsye, e kini cilë me arrit një jetë edhe je punëtori i korrekt me të vërtet për krajnë. Puna këti eventit Dance or Die, e kom që projektin, e kom map idenë, kom punu gjatë këtë kohës edhe ma më fund happy end. Me realizu. Okej, tash do me thonë vëç pritet me mbajt kjo event, po a ki diçka na i plan për të ardhmen? Po, ja kom njës pak edhe dy kongi kom realizu të mijat, zhondrit dubstep hip-hop, nisha pak ma ndryshe si në këta hip-hopera tonë, jo disa, jo më shumë në kërkon, po veç vallëzim, urban, ghetto style ko më konë, edhe më pranë vetë po menoj me realizu një spot në Zvicër, një spot në Kosovë, ka vera po menoj me bo një promovim dikon Prishtinë, jeni shumë kësmet, kur do që të bohet, edhe ko më konë një muzikë diçka pak ma ndryshe. A ki me vallëzu, apo do me sfidu vetën edhe me këndim? Jo, kongët janë kënoj vetë, njone për kongëve është refreni në gjuhë angleze, edhe ka më konë, dy spotet kanë më konë full akcion vallëzim, edhe skenat ndryshme ku ka më po menoj diçka style New Yorker me bo pak me grafita, me valtare, diçka ma ndryshe, jo gjithë që është me kallëzu pasonin e kjerave tripa, që si farsana. Do me thonë që po me ndo me dëpërtu edhe ka anë e muzikës? Jo me dëpërtu drejt me thonë, po veç po kom qef edhe... Me sfidu vetën me diçka të veç më bo dhe ma shumë me lodh vetën. Okej, atër në të shirojmë suksese, edhe faleminderit shumë që ke gjetë kohë me ardhë prej Zvicrës në WhatsApp. Gjithmonë. Urojmë që me shku gjithë shka mirë me projektin që veç është do më thonë të më përfundim e sipër, edhe të presim prap pas organizimet me projektet e radhës. Faleminderit të juve shumë, inshallah që të gjoj gjithmonë mirë. Shpresojmë.